Ne na shohin si një katapult, si ne na shohin si një trampolin për të shkuar drejt Europës. Shumë i kënd. Ndërkohë që un, jo më lart se pardje kisha një diskutim shumë të bukur me një vend evropian, se nuk po dua të zgjatem, dhe ishin shumë të interesuar që të vinin në mënyrë sezonale punonjës këtu te ne, sepse na shohin neve kemi klimë shumë bukur. Ata kanë qenë vinë për turista. Kryesisht Europa e Veriut. Jo, jo, po punuan, italianë që vinë punojnë fare. Dhe nuk kërkonin dhe ishin të lutur të vinin të punonin në Shqipëri me rrogat cilësi një shqiptar. Domethënë nuk vinin për rrog, vinin për eksperiencë, vinin për të shijuar jetën, vinin për të bërë edhe edhe ata kanë ato 3 muaj atë gjën. Jo, 6. Okej, okay, po pra. Okay. Po, nuk është ata do vinë tu, do neve në fund të ditës. Krijojnë një familje, do vinë një shtëpi. Neve çka çando? Paguajnë shpenzimet e tyre. Ja, paguajnë në restorante. Çfarë ndodh në rastin ton? E para lën një eksperiencë sepse vin nga një vend si ne, me eksperiencë shumë më të lartë se ne nga në turizëm. Së dyti, po vin nga Europa, që do të thotë nuk vin nga Bangladeshi, nuk vin nga ca njerëz që neve, domethënë duhet të thonë dhe kjo. Së pari neve nuk shërbehemi nga njerëz nga Bangladesh. Neve duam mbrapa kuintave ata njerëz nga Bangladesh, sepse ne nuk i duam të na shërbejnë. Dhe kjo gjë duhet thënë në Shqipëri. Po, që jemi racista. Që jemi racist, se neve në jemi, nuk konsiderohemi një vend racist? Po. Racist maksimum. Ne kemi qenë varfër. Neve njerëzit me ngjyrë që po bëhemi të pastër. Njerëzit me ngjyrë jashtë ngjyrës tonë i shohim ende si diçka anormale në rrugë. E vërtet. Dhe ata e ndjejnë këtë gjë, sepse në fund të ditës ndihet energjia, ndihet edhe gjithë çfarë bëjmë. Po sepse ne nuk kemi rritur me diversitet kulturor në sepse ne dhe tolerancën fetare e kemi fasadë. Nuk po rriten. Po rriten. Se ka ndonjë shoku ose shoqja aziatike goca jote në shkollë jo? Ka. Okej. Okay. Ende bullizimin njerëz me ngjyrë, kështu që jo, po bullizimin për racizëm e kemi. Ja shkolla. Po, shikojnë shumë tepër larmi se sa kemi parë ne, që kemi qenë në izolim. Edhe kjo ha tem për diskutim pastaj.